Emir Hoxha kishte një struktur të tërë, kishte jo mira, po 10 mira njerëz që janë përgjegjës për të diktaturë. Nuk ka diktaturë në botë të vendosi një njeri, as 11 njerëz, as 111. Diktatura vendoset nga një pjesë e një vendi. Nuk ka diktaturë në botë që të mos përkrahet nga një pjesë e popullit. Për fatin e keq të popullit shqiptar, një pjesë e tij e përkrahu diktaturën. Dhe ne duhet kemi guximin të themi. Veprojnë disa mekanizma, më sa duket, shumë të fsheta, kur njerëzit thyhen shpirtërisht, fillon thyrja shpirtërore e gjatë, shumë e gjatë, dhe ata kërkojnë, si thua, një alibi për ekzistencën e tyre. Dhe kërkojnë, ja mbushin në mendjen vetes, ndoshta se besojnë, më tepër se besojnë. Ka që besonin natyrë shumë, po një pjesë e madhe besimi ishte si një ëndër, si një vegulli, si një alucinacion i krijuar nga vetë njeriu për të përballuar jetën. Italia e dinte fare mirë, kishte ambasadë në Shqipëri, që i vetmi vend i bllokut komunist që shihte televizionin italian ishte Shqipëria. Dhe për një trishtimin tim të vazhdueshëm, unë nuk kam parë kur në emision italian, në televizion italian, një emision për Shqipërinë. S'paku për të treguar që ne jemi në bregun tjetër, por ne e dim që ju ekzistoni. Domethënë kjo është përfillje, çfarë ndodhi? Vetëm që ishte dekurajuese për shqiptarët. Sot ç'është ky vend të fqinj që flet tërë ditën Liban, Palestinë, Madagaskar, Zanzibar, Kenya, Ghana, Mana, të gjithë, vetëm Shqipëria nuk ekzistonte. Ç'është ky vend që nuk e shikon fqinjin e vet? Dhe diktatura shqiptare e shfryzoi këtë shumë mirë. Do thonë, shikoni ja perëndimin që e keni mendjen juve disa. Perëndimi nuk çan kokën për Shqipërinë. E ka mendjen tek 100.000 popull të tjerë, te Shqipëria asnjëherë nuk do Italia. Dhe kjo ishte shumë e hidhur, sepse kjo vazhdoi 40 vjet. Kjo vazhdoi 40 vjet. Unë nuk di, s'më ka dhënë asnjëri shpjegim për këtë. Unë e kuptoj e djatha italiane ishte e zëmruar të zëmë Shqipërinë, se Shqipëria ishte staliniste. Shqipëria ishte vend idiot, nuk i bie shkurtë përdore. Po e keqja e Shqipërisë se u bë majta italiane kundër Shqipërisë, sepse ishte shumë servile ndaj Bashkimit Sovjetik. Dhe kjo nuk i bën nder kësaj të majte. Për të bërë qefin rusëve, e majta italiane pati një armiqësi të egër ndaj Shqipërisë.